Familja Bushi në fshatin Bizë të Ishmit për 11 muaj jeton në kontener, të cilin e ka siguruar vet, pasi banesa është dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Kryefamiliari tregon se shtëpia e tij është shpallur e pabanueshme, duke u cilësuar si për të shëmbur, por problemi qëndron se nuk i japin leje për të shëmbur banesën aktuale. Një fondacion vullnetar është ofruar për ta rindërtuar, por Altin Bushit, kryefamiliarit, ende nuk i lejohet shembja banesës aktuale, pasi ka qenë ndër personat e parë që pak muaj më parë është ngritur në protest për ndalimin e grumbullimit të mbetjeve në zonën e Mancës. Dhe specialistat që ishin të komunës Ishmit, të njësisë administrative ishëm, e kam verifiku, ashtë i vetmi grup që ka arë të gunë, njëre me lishencë, tjetëri pa lishencë, nuk e di, unë kërkoj vetëm prishjen, asë gjatë tjetër, sepse, donatorin e kam vetë. Pas një jave, pas taj kam marrë dhe kontinjerin, nuk e di, asë një gjatë fare. Edhe nuk kërkoj, vetëm prishin asë gjatë tjetër më shumë. Këto verifikimin më kënë matë një fjallë 65 metrë, si kur kënë ndërtes 65 metrë, asë gjatë tjetër. Kurse në certifikat, unë e kam 99 metra katrore, shpinë. Më hapët asë një zyrë, unë vetëm të njësia një ishmë në shkoj, asë ku të shkojmë vend tjetër. Nuk më interesan asë gjatë tjetër, vetëm përvesh se prishin asë gjatë tjetër. Po kështu, kërë familjarit dekleron se familja e ti kërcenohet me vendin e punës, pasi bashkëshorti është arsimtare, dhe jo vetëm po i bëhet penges për banesën, fakti që ai ka protestuar për mbeturinat, por edhe punësimi i bashkëshortes në shtet. Direkt, nuk kam edhe, akoma kam edhe presionet tjera, përveç kësaj, që nuk kam edhe nusën punë në arsim. Po një gjoj dhe me thonë indirekti që të ketë kujdes sepse jemi në qeveri edhe do e heqim edhe nusën. Po dhe ta heqim që për mu nuk me interesa fare në botë. Edhe unë të gjithë pengesim, numër një dhe me thonë për mua është vetëm njësia administrative ishëm dhe asë kusht tjetër. Asë kusht tjetër për këtë gjami ka që, sepse jo ma larkë për para 3 ditër, se unë kam të pak të në 7 mujë, si jam putë ma në njësin, në punë në shpi, sepse çdo ditë ishe rrugësh për shpi. Dhe kërë e kërkoj që, ora unë kam, mund të kem një planimetri, shpije, si të vishë të aprishë shpi në ndu një plan. Ai më hapë me celular dhe këto janë. Kur shpi ime para 7 mujësh, ka qenë shpije 2, në ishim shpije dhe parë të Durrësit, bashkisë Durrësit, për të prishë. Tani, e kënë hejqë fare. Familja Bushi mbetet në pritje të vendimit, ndërkohë që dimri po troket dhe zgjidhja për ta mungon.